Gjurmët e një vareze antike që i përket periudhës romake dhe një furrë janë zbuluar jashtë mureve të Apollonisë gjatë punimeve për bypassin. Për arkeologun Eritan Ceka, zbulimi konsiderohet i një rëndësie të veçantë, pasi ndriçon një periudhë të rëndësishme të zhvillimit të Apollonisë, që i kalon edhe muret e qytetit antik, ndërsa objektet janë me diferencë qindra vjeçare nga njëri tjetri. Është marrë vendimi që në këtë pikë të spostohet rruga, të bëjë një hark. Pjesa tjetër do mbetet e zbuluar për t'i treguar vizitorëve që Apollonia u zhvillua për rreth 700 vjet dhe jashtë kufive të saj. Bashkëpunimi i mirë midis ARSH-s edhe arkeologëve ka dhënë mundësi të sqarohet kjo pjesë e historisë së arkeologjisë. Është një nga shembujt që duhen pyetur arkeologët përpara se të bëhet gërmim. Në qoftë se arkeolog të specializuar, po të ishte pyetur Vangel Dimo përpara se të bësh projekti, sot nuk do kishim këtë situatë. Zbulimi ka një domethënie të madhe, ndaj po punohet me shumë kujdes për të mos i dëmtuar objektet. Momentalisht punimet për ndërtimin e rrugës së re që lidh bypassin me Apollonin janë ndërprerë, derisa të shpëtohen të gjitha objektet e gjetura gjatë gërmimeve. Ne këtu jemi në pjesën e varrezës romake që po gërmohet në kuadrin e gërmimit të shpëtimit, ku gjatë gërmimit arkeologjik shpëtimit ne kemi kapur një pjesë të varrezës romake. Ka ndalë shumë pjesë të mureve të parcelave, të cilat disa prej tyre janë me dekoracion që nuk janë zbuluar më parë. Vazhdojnë edhe gërmimet e shpëtimit që quhen për të kontrolluar nën tokën ku kalon rruga. Kemi varrezat e qytetit, por varrezat e periudhës së fundit, nga shekulli 3, 4 pas Krishtit. Megjithatë, këtu brenda kësaj zone ku kalon trasa e rrugës, ne kemi hasur edhe monumente më të hershme. Kështu praktikisht kemi një nga furrat për prodhimin e keramikës, për prodhimin e tullave dhe tegullave. Aksi që do të ndërtohet pritet jetë edhe një rrugë turistike që do të shoqërojë vizitorët deri në parkun e Apollonisë.